Miratimi pas një diskutimi projekt buxhetit të vitit 2024 nga Këshilli Bashkiak i Tiranës vjen të jetë në qendër të denoncimeve të Partisë së Lirisë. Nën kryetari Endrit Brahim Llari ka akuzuar kryebashkiakun Veliaj për mungesë transparence dhe shpërndarje të gabuar të fondeve, kryesisht në sektorin e bujqësisë, për të cilin thotë se janë parashikuar vetëm 736.000 euro si mbështetje për fermerët e Tiranës. Partia e Lirisë propozoi që 7 milion euro të shkoni për financimin e skemave mbështetëse për bujqësinë dhe blegtorinë në Tiranë. Partia e Lirisë propozoi 3 milion euro të shkoni si mbështetje për huamarrjen për fermerët. Partia e Lirisë propozoi 2 milion euro të shkonin për produktet Made in Tirana. Partia e Lirisë propozoi që taksa për fermerët e Tiranës që shesin në tregjet e gjelbërta të ishte 0%. Sipas Brahim Llarit, refuzimi amendamenteve të propozuara nga Partia e Lirisë tregon qarta si mungesën e vullnetit për të rikthyer vëmendjen tek qytetarët. Partia e Lirisë në Këshillin Bashkiak të Tiranës propozoi iniciativa në shërbim të qytetarve. Propozimet tona konkrete kishin të bënin me përballimin e kostos së lartë të jetesës. Reflektimi i rritjes së produkteve të shportës në Bashkinë e Tiranës do të merrte zgjidhje nëse do të ishin pranuar amendamentet e Partisë së Lirisë. Buxheti i Bashkisë Tiranë parashikon një fond prej 330 milion eurosh, ku të paktën 29 milion euro pritet të shkojnë për pastrimin dhe shpenzime për ndërtimin e inceneratorit të Tiranës që nuk ekziston.